Në kuadrë të projektit Smart Heritage, në ambjendet e Muzeut Arkeologik Durës, është zhvilluar një trajnim mbi menagjimin e turizmit dhe trashëgiminisë kulturore. Fiorentin Ismaili, konsulenti i turizmit, sot për Adrianet, se qëllimi i këtij takimi është të informojë punonjësit e administratës dhe operatorët turistik mbi ecurinë e projektit që ka të bëjë me ndërtimin e një rruge kulturore të Durrësit, duke promovuar trashëgiminë kulturore dhe natyrore të qytetit. Qëllimi i takimit sotëm është një sesion informues, trajnues për gjithë komunitetin e Durrësit, për administratën publike të Durrësit, të cilët merren me trashëgiminë natyrore dhe kulturore të Durrësit, ato të cilët merren me zhvillimin e turizmit në qytetin e Durrësit, biznese të cilët kanë interesin, agjenci të ndryshme turistike të cilët kanë dërguar përfaqësuesit e tyre, vetë administrata e muzeut arkeologjik të cilët është një nga vendet më të vizituar të Durrësit, të cilët kanë do marrë një sesion trajnimi, informimi sot për një projekt i cili quhet Smart Heritage, i cili ka të bëjë me ndërtimin e një rruge kulturore të qytetit të Durrësit dhe duke promovuar trashëgiminë kulturore dhe natyrore të qytetit të Durrësit, duke dokumentuar pika turistike të qytetit të Durrësit, duke riklasifikuar edhe njëherë ato pika turistike të cilat ne i njohim në Durrës, duke riparë dhe një informacionet të cilat ne kemi të publikuar për turistet, edhe në këtë mënyrë sot bëhet këtë trajnim edhe është këtë projekt i cili organizohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Projekti i cili po zbatohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit sjell si risi një katalog digital i cili do të jetë i vlefshëm edhe për turistat që zgjedhin të vizitojnë Durrësin. Do jenë pjesat e pyetjeve të interesuarve, do jetë pjesa ku do shpjegohen pikat sipas edhe interesit të cilën do kenë pjesëmarrësit. Interesantja e gjithë aktivitetit është e cila kemi të bëjmë me formimin një katalogu digital për herë të parë për qytetin e Durrësit. Është një projekt i cili zhvillohet në fakt në 5 vende njëkohësisht, mesdhëu zhvillohet në Itali, në Greqi, në Bosnjë dhe në Malin e Zi. Edhe në këtë projekt do kemi pika turistike të Durrësit, të cilat do gjehen me geokoordinatat e tyre në mënyrë digjitale dhe do i kemi të shkruajtur dhe të përshkruar të gjithë pikat e qytetit të Durrësit. Do jetë i vlefshëm për turistët, shpresoj që të vendoset në funksion sa më shpejt ky website. Projekti Smart Heritage paralelisht po zbatohet në 5 vende: Itali, Greqi, Bosnjë, Malizi dhe Shqipëri. Është zgjedhur Durrësi jo vetëm për pozicionin gjeografik, por edhe historinë mira vjeçare. Deti dhe antikiteti janë dy shtyllat kryesore që shndrojnë këtë qytet në një pikë takimi për turistët nga të gjithë vendet e botës.